Kada pak, kada pak. Selahattin, reçi të kësa për mas. Selahattin, reçi shtë për mas. Kamerën e Kingas, që që mos të në të me gishta, me atë, me po. Reçi të edhe prete me një zhurmën e karikës. Hajde. Hajde, daja, Selahattin. Afrohemi shtë. Qeko është arbre. Hajde, arbre. Shtynu pak, shtynu pak, shtynu pak, shtynu pak. Shtynu pak. Hajde, shtynu, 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 shtynu. Selahattin, a je gati, Selahattin? Prit, prit, Selahattin, mije. Ajde, Selahattin, të shohim se a kime mujt me gjithë, Selahattin, a jo. Të shohim. Ajde, Selahattin, ajde. Ka dalë që të... O, Selahattin, e gjithë po më do këtë. E gjithë e Selahattinin e. Opa, ka dalë Selahattin, mos tani, bicikleta është, hajde kënej, hajde kënej. Hajde, se lo ka bicikleta është aty, se e gjenë Selahattin, e gjenë gati e. Opa, ka dalë Selahattin, ka dalë. Hajde Selahattin. Ku është shoki Selahattinit? Ku është shoki Selahattinit? Nalo, shoki Selahattinit, ata merë menja që e gjenë. Si, vësë me dikë në tonë. Baba, i ja po. A, e gjenë, gati e ka, gati, gati e ka, valaj gati e ka. Që që hopa, qatë të Selahattin, qatë, ka dalë, ka dalë, ka dalë, ka dalë, ka dalë. Nalu, nalu, Selahattin, Selahattin, rëqë të që po ta livritin veç edhe njerë karikën, Selahattin. Veç pak, orëbër, zgjohën nga karika, zgjohën nga karika, Selahattin, bo nuk gati, Selahattin. Ngoje. Hajde, Selahattin, se qëta që kime gjithë. Shohim Selahattinin, ha, ko me mujt me gjithë. Dhe që pak, biciklën, biciklën pe gjithë me të parën ku ka dosht, biciklën me të bo. Ka e Selahattin? E gjithë, jo, Allah, Selahattini. Selahattin, kur tënë më dërzu, veç i qënë dy durët naltë, edhe dërzohëm. Dhe që pak, Selahattin, qatin, majtas, majtas, Selahattin. Qashtu, majtas, majtas. Ha, Selahattin, një ke zonin temë. Daja Selahattin e gjeti. Hajde shokë e shokë që ju atje që jeni në rjetet sociale. Aja u mërë menja. Selahattin, am po këthej e shonë në tjetër se që anin, atë më thonë në knoqe. Hajde. Hajde Selahattin, hajde, që zonë jam, hajde, hajde. Hajde, adin ku jesë tash, të Skënderbeu jesë, Selahattin. Ja, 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 tëk, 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 tëk. Selahattin, Selahattin. Selahattin. Çeli sy. Ja, Selahattin. Ha? E gjete. A mund ka një mund, Selahattin? Jo, pa, pa, pa. Ha? Pa, pa. A e meriton dhuratën ajo? Ha? Ti e dëmdash. Ha? Ti e dëmdash. Pa të ka një mund, veç. Ha? Pa, pa. Hajde, hajde, hajde. Afro, afro, qitash, qitash, prit qitash, prit qitash. A, Selahattin, po më pëlqenë se je konë, Selahattin. Super showman je konë, po t'kallë një mu.